Letërsia klasike në radiongjallja. Shënime nga shtëpia e të vdekurve. Nga Fjodor Dostojevski. Lexon Luiza Giovanni. S'kaloi shumë kohë nga koha që kish dal polaku që sapo kish folur me mua, dhe në mens fare i dehur, ja behu gazini. Ky i dënuar i dehur në mes të ditës, kur të gjithë duhet të ishin në punë, me një komandat aq të rrept, me një toger në kryet të detyrës, me rojet dhe kujdestarët në përkëmb, me një fjalë në kushtet e kësaj mbikëqyrje rigoroze, sikur malekundi për fytyrimin e krijuar për jetën e kampit. Mu desh jo pak kohë para se të arrijat merja përgjigje për shumë nga pyetjet që më kishin lindur pasi kisha mbritur këtu. Thash se çdo i dënuar do mos do merrej me një punë. Kjo ishte një kërkesë fare natyrshme e jetës së kampit. Shto këtu edhe faktin që të gjithë qenë tmerrsisht shumë të dhënë pas paras dhe e çmonin jo më pak se lirin, gjithë se cili ndiej i lumtur kur i tringëllinin monedat në xhep. Përkundrazi, ecte i zymt, i dërmuar, i merakosur kur nuk i kishte dhe ishte gati të vithte e ç'të mos bënte për t'i gjetur. Por ndonë se ishin më shumë vlerë, parat kur nuk arinin të bënin fole në xhepin e të lumturuarit. Pikë së pari ishte tepër e vështirë t'i ruaje, nga shokët, por edhe nga majori, që bënde kontrole të befta. Ky ndoshta i përdorte për përmirësimin e ushqimit, sidoqoftë. Gjithë sa kapej, i qohej ati, por më shumë parat videshin nga të dënuarit e tjerë. Kërkujt si zihej bes, vetë më pas u gjetë mënyra si të rrueshin, ja besonin plakut të fesë vjetër, këti njeriu të papërlyer. Por s'më durohet pa i thënë disa fjalë për të, edhe pse po i shmangem disi fillit të tregimit. Ishte një plakush rreth të 60-tave, i mcak, i bardh dele. Më mahniti sa po e pash, s'ngjante fare me të dënuarit e tjerë, se ç'kishte një shprehje qetësie, amshimi në shikim. Me kënaqësit madhe qoja shikimin tek sytë e tij të çiltër, për shkënditës dhe tërë dritë, të rrethuar nga rrudha të dëndura, të buta. Bisedonim shpesh, rrallë mund të gjendej ndonjë qenie tjetër aq zemërmirë dhe dashamirëse si e ti. E kishin dënuar për një krim të çuditshëm. Në radhët e vëllazërisë së besimit të vjetër, u dukën disa të penduar që përkraheshin fuqimisht nga qeveria dhe nxiteshin të bënin për vete sa më shumë besimtar. Plakushi, së bashku me fanatikët e tjerë, e pren mendjen të mos tundeshin nga e veta, siç shprehej ky. U ndërtua një kish sipas stilit të ri. Këta i vun zjarrin. Si pjesëmarrësin kryesor, plakushin e dënuan me punë të detyruar në Siberi. Kishte qenë i pasur me grua dhe fëmijë. Mbaj fort se e quante që po vuante për fen. Me ta njohur, të lindste pyetja, si mund të rebelonte një plak aq i urt, i përkryer si i fëmijë. Ja pa të hapur bisedën për fen, as edhe një grim nuk i kishte ndryshuar bindjet, veç s'kishte ligësi, keqdashje apo urrejtje për kundërshtarët në thënjet e tij. E prapë se prapë, kishën e kishte bërë shkrumb e hi, madje kur shqiptonte këtë fjalë, merte pamje nga dhënjuesi, sepse sipas tij, ky veprim dhe vuajtje të këtushme qenë diçka e mrekullueshme. E pra, s'kishte në atë njeri as shqim, as kryelartësi. Kishte në kamp edhe besimtar të tjerë të besimit të vjetër, shumica siberian. Ishin të përfinok të kënduar dhe në mënyrën e tyre dialektike të regjur, tipa mëndjemdhenj, fodull, të fryrët padurueshëm. Plakushi në fjalë ishte tjetër lloj, edhe pse kishte lexuar e jo pak
i bënte bish debatit, ishte tepër i afruar me të tjerët, ishte gasmor dhe kishte një të qetshur, të shtruar, të ëmbël, krejt ndryshëm nga ai të dënuarve të tjerë. Kjo sjellje i përlishte sa më zbëhej thinjat e dëndura. Ndoshta e kam gabim, por për mendimin tim, nga i qeshura mund ta kuptosh tjetrin se cili është. Ne ju pëlqen që me të qeshurën e parë thoni i sigurt se është njëri i mirë. Të të renderonin, edhe me këtë nuk mburej. Kurse kishte fyer njëri, mu bëj qartë dhe arsye e ndikimit mbi besimtarët, por ndonë se duke i aq i sigurt për brënda, e brente një piklim i thell, i pandashëm, të cilin bëndë të shmos që të fshikhte. Ronim në një kazerm, zgjohem njëherë në ora 3 natës, dëgjoj ca dënesa të mbytura, të përmbajtura. Plaku rrinte ulur mbi shtrat dhe i lutej Zotit me librin dorëshkrim për para. Lotët i shkonin çurg dhe her pas here dëgjoja të thoshte: Zot, më jep forca. Zot, më shto durimin. Bitemi të shtrenjt, të mi, s'do ju shoh kurrë. Vështirë të përshkruhet trishtimi që ma plakosi zemrën. Ja pra, këti plakushi të dënuarit dhe ja besuan të aruan të parat. Këtu thuaj se të gjithë ishin hajdut, por të gjithë qenë të sigur që plakushi nuk do t'ua bën të hash aparat. E dinin që diku i fshikte, i besonin, por kërkush se din të ku. Më pas mua dhe polakve na i zbuloj vendin sekret. I vinte në zgavrën e një shtylle që mulonte menyën e cila hiqej e vijej si shtup. Por e shkëpta fillin e tregimit, fola për arsyen përse të dënuarit i prishnin parat për t'i fituar, se përveç vështirësisë për t'i ruajtur në kamp, të pllakoste pikëllimi, kurse të dënuarit vdisnin për një çik liri që u ajepte paraja. Paleqi që jena që shkatarraqe dhe mëndje lejt, sa që kur kishin, i bënin rrushe kumulla dhe e bënin me buj edhe potere. Vërtet të duke i qudi që punon të burri botës sa i dil të djerë sa mbi këmish me muajt e tëra, vetëm e vetëm që një dit, pikërish një dit, të bënd të fit fitimin dhe pasaj cikli për sëritej. Shumë kujt i pëlqente të blinte ndo një plaçk, do mos do të veçant, brek që si kishte kusht, triko, për merak, qyrk që si agjeje shokun. Pëlqeheshin sidomos këmishët prej basmaje dhe ripat me tokë zabakri. Këta ndepseshin si për dit feste dhe krekoseshin, duke kaluar nga një gazerm në tjetrën, kishte diçka foshnjërake në këtë krekosje. Por se mos vetëm në të, në shumë drejtime të dënuarit në gjanin me fmi, veç kjo plaçke mirë nuk ishte jetë gjatë. Aty për aty se kush duke i ndodhte që po atë mbrëmje të lije i peng, apo të shitej pa djeva. Gostit përgatiteshin me gone, ose për ditë feste, ose për ditën e emrit të ndonjërit. Kush kishte fest, çohej herët në mëngjes, ndiste një qiri para ikonës dhe falej, pastaj vishej, rregulloi dhe bënte porosin për drek. Blihej për kësi rastesh mishviçi, peshk, gatueshin qofte. Ky hante sa mend pëlqiste, thuaj se kurdo herë vetëm edhe për të pirë pinte sa dendej dhe domosdo e cejakte nga fjetorje në fjetore duke u kalamendur dhe penguar, duke bërçmos të tregonte të tjerëve se ishte i dehur, se ishte duke bërqef, dhe kësisojt fitonte respektin e të gjithve, se ndërne të rusët gjithkund vjetre njësi dobësi për pianikët. Në kamp, ata madje i nderonin. Kishte në këtë farë qefbërjeje një farë aristokratizmi. I ardhur në qef, i dënuari se pebli, për osiste muzik. Ishte në kamp një polak i dënuar për arratisje nga ushtria. Njëri ndyrë, por që i binte violinës, i vetëmi zanat që kishte dhe nuk ndaj më keqë se të tjerët. E paguanin që ta ndishte pas në përgazerme që radhënsin dhe t'i binte me sa fuqi që kishte violinës. Herher fytyra i shprekte lodhje, mërzi, por britma bjerit të kam paguar e detyron të ta bënte mirë zanatin.
Para se të hynë të këti arktimi, i dënuari duhet të siguroj se po të të pronë të zulumin, shokët do të avinin për të fjetur apo do të afshiknin në rast kontroli. Por kryesorja ishte ai vetë, duhet të bënte të çdo gjë me kujdes, pashkaktuar çrregullimet e lashe për kujdestarin dhe togerin e shërbimit. Tër kazerma ishte në merak dhe po të niste të të pronte, e mbërthenin dhe ja tregonin qefin. Kjo ishte arsye që drejtuesit e kampit nuk qëderoseshin nga këto argëtime naivësh, e dinin që po t'i ndalonin ishte ku e ku më keq. Po pijet nga i gjenin, i blinin të tashtu quajturit pjeshitës, këtu në kamp. Ishin disa dhe mali su mungon të kurse, edhe që flin a hengjesh kishte jo pak, lypse i para e madhe, kurse ato të shkreta fitoheshin me shumë mundim. Ndoste që ndë njërit mos kishte zanat dhe për të punuar, si e kishte anda, por ama aparat, i donte dhe ma dje sa më shumë. Sa për fillim blithte ca, blinte me topie, ishte një ndërmarje guximshme, duhej riskuar. Mund të pësonte të mbente i gisht, por frikamani nuk ullet në tryezën e bigjozit. Bën një shitje me leverti dhe disa të tjera arrin të shpëtoj syrit të komandës. E merë mirë veten, i hynë tregti së madhe, paguan disa agjend për të blerë dhe për ta futur në kamp. Vetë mbledh fitimin. Nuk riskon më, vë të tjerët për para. Gjen dhe jo pak të dënuar që sa zën i prishin që të gjitha. Janë kokë shkret, por guximtar, njerëz me kurajo. Këta kanë si kapital të vetëm kurrizin e tyre, që ja afrojnë pa më të voglin ngurim. Shkon të pjeshitësi dhe pranon të fusë në kamp pje. Njeriu me të cilin pjeshitësi është lidhur jashtë kampit në një dyqanxhi apo edhe e përdal, që paguhet për këtë fakt kontrabande, e fshi mallin në ato vende ku të dënuarit punojnë. Më parë ka hulluar mirë me ujë, në daç merre, në daç lere, thuaj shqyr që së shkuan fare dëm parat, si do qoftë, erë vot kemban. Te ky ndërmjetës ven ata për cilët pjeshitësi e ka njoftuar qysh më parë. Me vete kanë zorët e lopës, larat pastruara mirë. Aty e shtien votkën, e lidhin pas trupit, sidomos në vendet ku s'mund të kontrollohet, dhe kjo bëhet me shkathësi, marifet të habitshëm. Vjet në provë tërë zotësia prej kontrabandisti e të dënuarit, se s'është gjë e lehtë, duhet t'ja hedhësh edhe rojeve edhe kontrollit e porta. Dhe ja dalin ban, sidomos kur roja është në një buzëqumësht. Sigurisht studimi rojeve është bërë paraprakisht, janë paracaktuar sakt, koha dhe vendi ku do të bëhet kalimi. Ta zëm se i dënuari është sobabërës, do të shkoj sande i këtej në proficin, se s'ke si e kontrolon se ç'është duke bërë, rojet s'mund t'i shkojnë pas. Kur i afrohet kampit, mba në dorë një monedhë, 15 apo 20 kopekshe, për çdo rast dhe pret të porta ta kontrollojnë. Asnjë i dënuar nuk hyn dot në kamp pa kontrolluar me dorë dhe me sy. Pastaj hapet porta. Ai që pret votkë shpreson se s'do t'ja lejoj nderi, kontrolluesi të fusë duart në ca vende delikate, por ndodhë që i shkon syri dhe aty dhe zbulon gjë në fshehur. Mbetet për të vënë në përdorim mjeti fundit, t'i fusë në ndorë monedhen. Ndodhë që i e hedhë hendekun, por ndodhë që jo. Atëherë do t'a paguaj me kapitalin e fundit që i ka mbetur, të ullë shpinën, të pranojnë dëshkimin. I raportojnë majorit, i amarin mallin, e rahin me kamshik, por ky kurr nuk e nxjerr emrin e shitësit. Dhe e bën këtë jo nga që se ka për zemër spionimin, por nga që nuk i leverdis, se për të rahur, një lloj do të rahin, kurse po të spiononte, do t'i rihnin që të ty. E që pastaj? Se me pjeshitësin duhet ta kesh mirë, edhe pse për ndëshkimin që hesh, ky s'të paguan as edhe një kopejkë. Kurse në përgjithësi, kallëzimet janë diçka e rëndomt dhe askush s'të poshtron, madje edhe indignata është krejtë pa kuptim. Spionët nuk përbuzen. Me ta janë në miqësi, kështu që po të të shkrepet të vërtetosh poshtërsinë e spionllëkut, s'kan për të të kuptuar. I dënuari nga ubërtarët, njeri i poshtër dhe palavi, me të cilin e ndërpreva çdo lloj marrëdhënie, ishte mik i adjutantit majorit Fedkës.
gjithë Samsonte ja çonte të ngrohta. Ky e raporton të majorit. Këtë e dinin të gjithë, por kërkujt as në mendje si shkonte që ta ndëshkonte apo së paku ta qortonte maskaran. Po përsëri ju shmanga tregimit, kuptohet që vodka futej, pjeshtit si e paguan të personin, bënd të logari, si kishte shkuar shtrejnët. Për të fituar sa më shumë, e hollonte edhe ca vetë, vetëm pas kësaj, zinte e shiste. Për as feste po, por edhe par as i kërkojnë vodkë. Është një i dënuar që ka punuar si kafsh disa muaj. E ka mbledhur kopejkën si plaga qelbin, vetëm e vetëm për këtë ditë. I shfaqur sa e sa herë në ëndër kjo ditë, gjatë punës kapit se e ka mbajtur gjallë duke shijuar që më parë mrekullinë e saj. Dhe ja, agimi e saj dite po feks, parat i ka mbledhur, i ka ruajtur mirë e nuk ja kanë marrë. Tani ja çon pjeshitësit. Ky i jep në fillim votë nga e mira, do me thënë të holuar, vetëm nga personi jashtë kampit, por më pas, shishja mbushet me votë fare ujë. Një gotë votë shitet 56 herë më shtrejnë se të dyqanxhiu jashtë kampit. Po sa gota duhen pirë kësi sojës rrugatoj edhe sa para duhet dhënë që të vjetë në qef. Me që është shmësuar të pi dhe nga gëzimi shumë pritur, dehet sa kajsh dhe si regu, vazhdon të pi deri sa i bën fit parat. Pas kësaj pjeshit si shëndrohet në fajdeqi. Në fillim i silin plaçkat vetjake të dëdënuarit të deu, pastaj ca vjedhurina mos më kesh dhe më në fund ndërresat e kampit. Pas kësaj, i dehur, i bërtap, zullumaxhi bie të flej, zgjohet të nesërmen me dhimbje të forta koke. Shkon të pjeshit si për t'i dhënë makar një glëngj, për të shplargojën për kjo e zbon. Del në puni dërmuar dhe përsëri punon si kafsh disa muaj, me ëndrën për ditën e dehjes, që është shumë, shumë largë, por që domosdo do të vi. Ndoqët, shënime nga shtëpia e të vdekurve, nga Fjodor Dostojevski, lexoi Luiza Xhuvani.